อเสียงนักวีดมาแล้วครับเซนิโอลูกนี้ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ1ประตูต่อ1ครับบีจีปทุมตีเสมอการท่าเรือได้แล้วMala lëviz, godiri blokos Stenio Zhmaget, këndërryrje Stenio Junior, provonda e top, ndalët në rjet, Stenio Junior. Cara, përdo në kramë në majdani, në kaluar nga e djathën në të majtë, Teddy Cara, e ban topi, krosimi dretë zonës, Junior, godet në rjet, Stenio Junior, nuk ka bond. Në topi majdës, për Gjunjanë në skukë, në kramë në majtë, prandi Gligoro, vjen krosimi dretë zonës, Junior, godet, dhe çon në rjet Stenio Junior 0 Dimi Marku kjo tentativë dhe topi devijuar Samak e largon Albion Marku ditë gjuajtje Stenio Junior kthe sa ti dhe gol 1-0 Partizani mundësia për Partizanin topi dhe Krapaj Cara kërkon hapësirën Godet Cara në travers topi kthyer në pas Stenio Junior barazon rezultatin Partizani Prodhon tani me 9 lojtar Partizani, Miroslavi, ai Tom Dekstenio Junior, brenda zonës, prodhon të majtën Junior! 2-2, Stenio Junior! Nërko që këtë edhe një informacionet e skuadrëve në fushën e lojës, të kësa ndikim të aksion Stenio Junior, me të majtën e ti, 3-0, vetëm 23 sekundë. Lika, topi drejtë zonës, Androj, e këtë mbrapa, goditja e Maget dhe më pas, topi në rjetë, Pra rullohet Gort Dhe gjithë serisim gjyhtarit Junior në vrull Iset Junior Barazon Partizani Ekzekuton Në 7-6 Gjithë kanë gati Pron Stenio Junior, në tre kënë në shëqon, barazon Partizani, i 1-1. Bët gati Stenio Junior, nuk ka bon këtë ere që në rjetë, 0-1 Partizani, më të 5. Sënë të nënkurajajtë din tribune, jukatore Luis Sergei Qebotar, Sidi Sania, pasë shi, që gafë este 2-2, markează Stenio. Cardozo, pasă pentru Țara din prima la Cardozo. Cardozo în fața porții pentru Stenio Junior, șutează și marchează. 3-2, Partizani Tirana trece în... Rigoros, raundul e pare, mă pas është ndalu nga Partizani Belgrade. Për i fillon loja me Teddy Țara, în topi, vjen golin e 2 skuadra Partizani. Realizon Shardi me sikur në shtarve kalon mirë gjendë edhe njerë Marku ka mundësin e arkimit Marku e për një gjëtë tjilë beta të topi Junior në rjetë realizon Junior 3-1 në Kosta Vangelit vjen të qendrë Sakaj Asani Asani provonë asisti për Stenio Junior Stenio Junior spektakular realizimi Partizani në në vjën në baj topin Kërësim Jasir Asani, brënda zonës, Stenio Junior, barazon Partizani, 2-1. Kontrol, provon të shmangu dështarin Hakaj, shkon drejt zonës Hakaj, pasimi mbrapa, nërkoha frohe Stenio Junior, brënda portierit Junior, 3-0, shumë thjesht, Stenio Junior. Kërësim kombinim Ferran Asani, tobi teke Sat Malja, kërësim e Sat Malja, skyderi dhe shkon në rjet, Stenio Junior. Nuk mund nga pon të mund Por mbi gjitha dhe gojna Shemë se dhe sfida sot me shikoni këtu Ju ka bimi për tjeri qirko Mund përvetoj Stenio Junior Godet E qonë në rjet E qonë në rjet 5-10 sekonda Ka që mi aftem Rejt zonës vjena jo në rryrje Edhe njerë tjetër Murataj Ka luajtur në kraun tjetër Goditja Dhe është topi aty autogol Ose e ka shtyr Stenio Junior 1-0 partit Së shuas zonë
Ir gūši vārti, tikmēr pārtver tiek bumbu laukuma centrā, var izdāties brīstams pretvarkums, sities pa vārtiem un rezultāts kļūst 1-0. Piektajā spēlē Debelko, un Baturins, un Brizola, un Baturins, un tagad Baturins nav, tagad ir vārti. Que godit je skonariet realizon skondia mirna stad dire je būna, kad neįmuši tu, tada paėma ir įmuša varžovai, dėja dabar gali būti kažkas tokio. Vienas vienas. Gražia, taka aišku, ir trakai neįmušė. Jau strečioja tam Ansio Fortus, jis vazmožnis для того, чтобы пробить поворотом. Нет, это мягкая передача. Жуниор сейчас с мячом, удар поворотом, это 2-0, друзья. И полный провал в обороне.